Problemi aktual në vlerësimin tim për opozitën është i problem, është i betejë për jetë e vdekje. Pse? Të thuash se ka 10 votën, thua një të vërtet, por është komplekse. Është komplekse. E vërteta është që ai pushtet duke 10 votën është. Të thosh që ai po bën gjithçka në parlament për të shtyp opozitën, dhe ju duhet ta dini që aktet e tij në parlament janë absolutisht antikushtetuese, antidemokratike dhe parlamenti drejtohet në mënyrën më të keqe në historinë e tij. Nga ajo zonja, që është thjesht një mash e Edi Rams, që nuk njef rregullore dhe asgjë përveç urdhrave të tij. Kjo është keq, është shumë keq, por kjo e fundit që Edi Rama angazhon njeriu normë kryesor të sigurisë të Shtetet Bashkuara kundër opozitës shqiptare, angazhon rjetet ruse, siç del tani, kundër opozitës shqiptare, opozita këtu me këtë person të ardhmë nuk ka. Dhe opozita bën gabimin më të madh në qoftë se nuk bën provën përfundimtare me të. Ju jeni shpërndarë në katër copë. Tani, cila, një, lutëm, cila tani se, është prova përfundimtare? Prova përfundimtare është një revolucion i cili ose duhet përfundojnë me shkatrimin e Edi Ramës dhe të regjimit ti, me përmbysjen, ose shkatrimin e opozitës. Këtu, opozita formale nuk duhet të ekzistojë. Fiktive. Sepse, çfar duhet bëjë ky më shumë? Zotë Berisha, ne kemi të... demokracisë shqiptare, sa kjo më toni mua. Ne kemi të paktën që në korrik që dëgjojmë. Për një aksion politik intensiv, agresiv të opozitës, me protesta. Ato ka ndodhur, ç'është vërtet, ato ka ndodhur. Nuk ka ndodhur, kemi që në korrik që i presim. Ose ju i keni lajmëruar të paktën, apo jo? Tani, apo më pyetë si... A do ndodhin, dhe çfarë do ndodhin? Një ngjarje si kjo, nuk ka ndodhur në historinë. Kur Hansen... O ju është palët armikë, qëfar... Minut, kur Hanson u arrestua, nuk ishte një vend i botë stret, po ishte Rusia që i qonë të qeset me diamante ati. Kurse këtu arrestohet, me në nësikëshem se Hanson, i korruptuar nga një kryeministër i një vend i partner që s'duhet kur ta bënte, por tek e fundit për Amerikant, i një vend i botë stret. Një vend i pyetje kam unë. Po.